Të martën në studio hapur të Eni Vasilit, Erjon Veliaj, 30 ditët e kryebashkiaku të ri dhe sfida që e presin, betejat me emergjencën dhe hartimi strategjive, cilat janë zgjidhje që Erjon Veliaj do t'i japë kangrenave të Tiranës, pastrimit, landfillit, gjelbrimit, ndërtimeve, planit rregullues dhe zhvillimit ekonomik të territorit ku përqendrohet pulsi të gjithë vendit. Apo funksionon koalicioni i zgjedhjeve lokale, cilat janë marrëdhëniet mes partive dhe çdo të bëhet me administratën e bashkisë, të martën ora 21 në studio e hapur.